Tashmë unë të do përsëris diçka nga ato që kam thënë, pasi Air Albania është krijuar për të qenë një kompani prestigjioze mbajtëse flamore. Prestigjioze mbajtëse flamore. Fu, që u bëm gazi botës! Dhe këto zojtë tanë të Shqiponjës. Më duke vetja klandestin shpitinë! Gjëja tjetër që nështojmë është cilësia. Se si do t'ja shpërblejmë sheqere, një zot e di. Cila do t'jenë destinacionet e para të Migjenit që është pasnesh? Franca, yes. Italia, oui. Gjermania. Migjeni shkon në Rom, në Milano dhe në Bologna. Unë s'kam qenë në një në Europë, s'kam qenë. Unë derin kam shqitë dhe më plyhet. Një tjetër Shqiponjë që ngrihet nga aeroporti i Rinasit për një ëndër të përmbushur. Po, që ëndër ka qenë kjo që të paska? Promaksur ka shumë. Që synon të jetë vetëm fillimi i një historie të re suksesi. Ua, po që ka pare ura.